Të vetë punësuarit në bujqësi kanë treguar interes të lartë për pagesën e kontributeve për sigurimet shoqërore dhe shëndetësore, për të siguruar një pension pleqërie. Specialisti Riza Hashimi bën me dije se masa e kontributit varet nga vendbanimi i të vetë punësuarve. Masa e kontributit është shumë e vogël, rreth 65% përballohet nga buxheti i shtetit, dhe ata paguajnë vetëm 35%, ndërkohë që përfitimet më pas i kanë të njëjta me një të vetë punësuar apo një të punësuar në sektorin publik apo atë privat. Sot masa e kontributit është 38.400 lek për zonat fushore dhe 27.900 për zonat malore, ku përfshihet rrethi i kolonjës. Për vitet e kaluara, duke filluar që nga viti 2015 deri në vitin 2024, nëse një fermer bulon vitet para janarit 15 dhe pas një tetorit vitit 1993, llogaritet ka madh vonesë, që sot ka shkuar rreth 20% të masës kontributit, dhe çdo ditë që vonohet në pagesën e kontributeve, rritet kamat vonesa dhe ata do të paguajnë më shumë. Për periudhën janar-mars të këtij viti, janë regjistruar 1780 kontribues në Institutin e Sigurimeve Shoqërore në Korçë, ndërsa gjatë vitit që lan pas, numri i kontribuesve të vetëpunësuar në bujqësi ka qenë 4365.